Ishkrye administratori i kombeve të bashkuara në Kosovë dhe ishkrye diplomati francez Bernard Kushner në një shkrim autorial në të përditshmen The Wall Street Journal e quan politikën e jashtme të Brukselit një triumf diplomatik të Europës në Kosovë për rolin ndërmjetësues në negociatat mes Prishtinës dhe Beogradit. E shtuna shënoi për vjetorin e marrëveshjes së Brukselit e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian për normalizimin e marrëdhënieve mes Serbisë dhe Kosovës, shkruan Kushner. Ndërsa reflekton në mosveprimet e mëparshme kur BE bëri pak për të parandaluar luftrat e viteve në 90 në Ballkan. Si përfaqësuesi posaçëm i sekretarit të përgjithshëm të OKB-s në Kosovë në vitet 1999-2001, kam kuptuar se pas një konfrontimi të tillë të përgjakshëm, nuk kishte asnjë perspektivë për fillim të bashkëtesës apo pajtimit me serbëve dhe shqiptarëve të Kosovës, dhe ishte e qartë se duhej kohë përpara se të dyja palët do të mund të binden për të folur me njëri tjetrin. Kushner pastaj përmend ndryshimet që ndodhën në Serbi në 2012-ën kur qeveria e koalicionit e udhëquar nga kryeministri Ivica Dačić dhe zëvendës kryeministri Vučić ishte e bindur se fati i Serbisë ishte Bashkimin Evropian dhe se para kushti saj në negociatat me Brukselin ishte normalizimi i marrëdhënieve me Prishtinën. Krye diplomati francez shkruan për takimet mes kryeministrit të Kosovës Tači dhe atit serb Dačić, të cilët pas 9 raundeve të negociatave në udhëqen e BE-s nënshkruan marrëveshjen 15 pikshe për normalizimin e marrëdhënieve më 19 prill 2013. Në fund të shkrimit të tij në të përditshme newyorkeze, ish-krye diplomati francez thekson se marrëveshja e Brukselit tregoi se me udhëheqje dhe stimuj të dur, edhe konfliktet më të rënda mund të shqyrtohen dhe të negociohet rruga përpara.